Da. Nuk e kam të qartë, pa kuptim të zhvendimi i sotshëm, arsyeshmërinë e vendimit nuk e kam të qartë. Ju them me plot të drejtë se dëshmitë dhe faktet të cilat janë dorëzuar në gjykatë dhe të cilat e kemi pa, edhe të cilat e kemi ndjekë edhe ju, e dëshmojnë pafajsinë time. Në asnjë moment unë nuk kam lidhje e lidhshmëri me spitalin modular, asë e kam realizu, nuk e kam bikëqirë edhe nuk e kam pranu. Atë e cila gjë dëshmohet edhe me nënshkrimin e dokumenteve, ashtu që në këtë drejtim nuk e kam qartë pse vjen deri te kjo, ka ardhur deri te kjo vendim. Arsia është e vetme se nuk ka pas mjete kundërzjarit. Gjë ka pas apo nuk ka pas. Këtë e than edhe dëshmitarët gjatë procesit, gjatë seancave gjyqësore, të cilët vërtetuan se ka pas. Ky vendim arbitrar i gjyqit do të më detyron mua që të drejta time ta kërkoj në instancat më të larta gjyqësore. Edhe një herë cekë se në asnjë moment nuk kam lidhshmëri me spitalin modular. Dokumentet dhe dëshmitë, faktat që kemi dorëzu, mund të shihni lirisht edhe të cilët e kemi pa, as jam realizuesi, as mbikëqyrësi, as e kam pranu, në për të cilën ka edhe dokumente, ka edhe fakte, edhe ashtu që më ngelin të marrëm arsyetimin pse ka ardhur vendim, ndërkohë se sot vetëm u tha se u lexu vendimi, as pak nuk u dha arsyetimi, ashtu që presëm ta shohim. Po unë do të vazhdoj rrugën e drejtës time, do ta kundërsh, do të them do ta refuzoj këtë vendim arbitrar të gjyqit. Po do të vazhdoj ta kërkoj drejtën time, pafajsinë time ta dëshmoj, pasi ju gjatë seancave gjyqësore keni pa dokumentacion. Ekziston dokumentacione, ka dokumentacione ku as pak nuk më lidhin mua me lidh. Nuk jam porositsi, nuk jam realizuesi, nuk jam bikëqyrsi, nuk e kam pranu, në shkrimim nuk është, edhe tash nuk e kam qartë për ato që thirrën. Vetëm gjë që akuzohem janë aparatet ose ato mjetet kundër zjarrit, të cilat gjatë seancave gjyqësore dëshmitarët e treguan, dëshmitarët okullare thanë vërtetën si është. Ne go razbiram.